camarada. Gropa te ujti ke kësajt këpusht. Po. Gropa te pajt i ke matejna. Atëra buni ishtë jera lugu i harusht. Që shpije palusht ati po? E, shumë kom kaluje sajt kur jem kendi vogël, 9 vjeqe, 8 vjeqe. Me berre. Drin majt majt. Sikur, sikur, burrat. A si e plak tash po? Sikur si burrat, motis këta burrat. Hajma posht, ma posht. Po t'jahet? He, ku ka fjena, qëfar ajrit pasër, eh? O, gjëno! A se qëfar ajrit i her, qëfar veni? U të më këshyrin, e më hanë ka dalë me. Që këtë nota? Jo mërë, e? Që ka shko posht? Kun? Që qyri? Po, ata besë. Një të puni shtira? Një të një luk? Të në punë fajt? Hajde Mark Paluka, hajde! Hajde! Gropa të e pleja. I kjo vend? Po, brat vizitit, atje po të koja. Kua po të koja? Po të koja i atje. Po e të atje lmoqë atë tujra filit. E, karajfili... Maja karajfilit? Maja karajfilit të ashtë ajo. Atje o maja karajfilit që për këtë... Po, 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 a i rëpit i holi gjatë i borës. Po një kjo shpelë një tu? Kjo shpelë, këtu është shpelë në... Kjo është shpelë, rrëpër të le, rrëpër të le, rrëpër të distanë shpelë. A po, e? Ujë, ujë. Mundë është atë e me dalë, atë e me. Evo, tu që më shtatë pushtë të dole. Këtë më ofë të dole, imamo i ravnice e tu, të manu gropa të kve e që më të imutim. E, uaj, Fran! Në bërë panu! Të gropa të leja, jom kënë kohë në para partijet që jom kënë fëmi e më kujtuhës. Që jom kënë gropa të leja, të jom kënë mira shulla, kem badal në bërë, jom kënë bunë shtira që. Kujtë, marë, kujtë kalli që thunë. E që më kënë qysh atë e vështë sot me ty. Atë janë para partijës, kënë janë 8 vjetës. Ha ha ha.
Daj, daj, daj to vorniku vamo. Pa s kaj do martnjota? Kta do me mor, tas bor, eve pre me mor me mjel berat, në tam me pi. Tam le bor? Tam le bor, që kem pi. E në gveni jem tas? Jam në grupa të pleja në brat vëzirë. Ha, ha, një moftë të zoti. Po, e ala, tash 14 vjetë që kem pi tam le bor, uan. Asun besa, me rëk koldullin e maj men kur kam pi një të dikur tam le bor. Ta mirja jesha jetasit. Po, da nga me javet dire. Ska ti zebash ovoj firme ovoj? Ma, mu të kjeta. Po je. Ti do me pitam dhe vore. Me veri qëtë në kjo. Ti që me sa të lojnë. Mi se gjim. Mi superpojme në brat vezirit. Dhe da. Këthe gjon. Jo është të burë më së tram. Jo është të mëne, po këthe. A kam në qatë vre burë dhe. Dhe sa po?